Numri i lartë i kontestimeve të fletëve të votimit në njësinë bashkiake numër 5 në kryeqytet ka shkaktuar debate në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. KQZ-ja pritet të ndërhyjë në këtë njësi për të parë nga afër fletët të cilat kanë njolla apo gërvishtje në pjesën e pasme të tyre. Përfaqësuesi ligjor i socialistëve Gens Gjonçaj kërkoi verifikimin nga ekspertët e organit zgjedhor në njësi numër 5 në kryeqytet. Në fletën e prodhuar kishte të gërvishtura që kanë përshtyven që do të jenë të fletës, të watermarkut apo të shenjave veçanta që duhet të ketë fleta e votimit. Prandaj nëse është mundur të me inspektorët që ne kemi të bëhet ky verifikim sa më shpejt që të jetë mundur, do t'ju lutesha sepse procesi aty po ecën dhe çdo vlerësim i gabuar për shkak të kësaj problematike, që unë mendoj nëse konstatohet dhe shikohet nga inspektorët mund edhe të krijojmë një opinion. Të marrim dhe ne një feedback, një arsyetim nga inspektorët për këtë lloj problematike. Por për përfaqësuesin ligjor të Partisë Demokratike Njazi Kosovrasti, ndryrja në këtë pikë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk është në kompetencat e tij. Që inspektorët të shkojnë të marrin informacion nuk ka asgjë të keqe, po unë nuk besoj se probleme apo veprimtari që janë në kompetencë dhe në kujdesin dhe administrimin e KZZ-ve mund të jenë objekti një urdhërimi nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve më pas. Do të thonë të gjitha vlerësimet e procesit atje apo në mënyrë të veçantë ato që kanë të bëjnë me vlefshmërinë e fletës votimit, nuk besoj se bëhen duke kaluar nga tavolina juaj gjykimin atje. Është pa diskutim në kompetencë të tyre. Kreu i organit zgjedhor Arben Ristani, megjithëse tha se do të vëzhgohet nga afër situata, deklaroi se për asnjë rast KQZ-ja nuk do të ndërhyjë në kompetencat e KZZ-ve për sa i përket vendimarrjes. Të dy palët keni drejt. Atëherë sigurisht që ne mundet që të shkojmë dhe të verifikojmë një situatë sipas shqetësimit që krijohet. Dhe asgjë të keqe s'ka sepse çështja nesër në rast se do të bëhet çështje, do të i nështrohet gjykimit KQZ-s dhe ndërkohë kemi edhe një informacion paraprak. Nga ana tjetër, edhe në rast se dërgojmë inspektorin, nuk e dërgojmë për të ndërhyrë në vendimarrjen e KZZ-s. KZZ-ja është sovrane në punën e vet, do të bëj procedurat e veta në bazë ligjit. Unë mendoj që s'ka asgjë të keqe që ta verifikojmë si shqetësim. Gjatë procesit të numërimit në njësinë bashkiake 5 gjatë ditës së premte është vënë re kontestimi i një numri të madh të fletëve të votimit, çka ka shkaktuar edhe reagimin e subjekteve politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.